Kristi. Ti kam sjell. Ku i ke Të sjell? tre juve. Ja, do t'ju vinë, do t'ju vinë, pa më. Okej. Ai çu të rushin. Faleminderit. Kamerën Kristit. Do të të sjellë edhe Hape unë derën, kamerën. hape derën ta Hape, japim. hape derën të t'japim kamerën. Hape derën. Ej, na dërgoni në një letër të lagur të fshim këtë make-upin. Ore, s'keni tualet atje ju. Jo, s'ka Do e si bëni në gja. ral. S'ka si gja, s'ka si gja. Se po ta mendoj E, se si jam. duke banor deri jemi kurioz të njohim. Brikena, Brikena, bëj kështu blup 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 blup. Do ngelemi pa la 3 ditë. Au! Qa thua? Hajde, hajde, se Kur, kur dalim do ju përqafoj me gjithë dashuri. Ma puf mirin. Çfarë lloj Do t'ju vizitojmë prapë personi më dhe vonë. personazhi? Hej, Miri veç sa s'ja ka nisë me qajt për Selinën. S'po e përballon dot Miri, po Thuj thot du me Stelinës ti rri dal. afër, thuj Stelinës mbaje ngrohtë. Dej tash që të kap për dore, kështu t'i thonë mos del, mos del të dash me dal. Përballoni ju mirin. Unë, po jo, jo, një sekundë, unë do t'i them Brikenës se kjo marrëdhënie e bukur me Selinin tani është hera e parë që një mis bën paqe në botë. Bravo. Urdhëro. Hej, faleminderit shumë Për që Jay keni Lawrence, ardhur na love you. përshëndet, shumë faleminderit. Jeni shumë të mirë, do ju nominoj javën tjetër. Brikena mos rri me ato se të Po të griva. shtunën, jo të martën. Mos harro 3 ditë janë do vishte Tashi, në. Brikena, mos na tradhto. Ore, Jo, jo, falni pak, asnjëherë. po këta të përsa ardhur, çka kanë që s'vinë te dera këta? Hajde të bëjmë Ku janë? Çka kanë këta që s'vinë te dera? e, se kuptoj. Duan banorët të Hajde se shkriftojeni, po. Do nominoheni ditën e parë kur vini, po? Çoni, çoni çik, çoni. Hajde se ka kohë, ka kohë. Hej, nëse ju japin një cigare, na sillni një cigare. Ja tash direkt, Edhe po direkt. patëm, edhe po E patëm. ke pa merak, ta Po, drejt po lali për bëjmë 3 po bëjmë sekonda. shaka se na i kanë sjell 4 paçeta. Ju bën shumë mirë. Bëj Lore që e di shumë po vuan. Unë, unë, Kemi dua 4 unë. paçeta me cigare. Ku po doni m'ja u shti?